moral, por edhe ligjor që të respektojnë etikën profesionale në trajtimin e pacientëve, në përshkrimin e terapisë, në trajtimin, ekzaminimin, diagnostikimin dhe dhënien e terapisë. Në asnjë moment terapia apo diagnostikimi nuk duhet të bazohet në mjete të cilat nuk janë të paraparën në etikën profesionale. Ne mund të themi se inteligjenca artificiale tashmë veç ka filluar të aplikohet edhe në mjeksi, në disa raste, sidomos në pajisjet e teknologjisë mjekësore, ka, si më thonë, një dozë të inteligjencës artificiale në disa çështje, mirë po inteligjenca artificiale ende nuk është, si më thonë, standard në mjeksi për diagnostikim dhe aq më pak në dhënien e terapisë. E thash më herët që inteligjenca artificiale mund përdoret si mjet për të marrë informacione, mirë po jo për të ndarë terapi për pacientët. Konsideroj që duhet me theksu një çështje që nuk u përmend në këtë emision, se mjekët, profesionistët shëndetësorë në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës bëjnë punë të madhe. Klinika e pediatrisë në veçanti, për faktin se është qendër terciare referente për të nivelin e Kosovës. Pra, gjithë fëmijët e Kosovës që kanë nevojë për shërbime terciare përfundojnë në klinikën e pediatrisë në Shqipëri. Përveç kësaj, kjo klinikë shërben edhe si qendër sekondare për rajonin e Prishtinës. Dhe fluksi i madh